Moti I ngrohtë është arsyeja për të cilën shumë turistë nga gjithë bota shkojnë me pushime. Por ky vit ishte disi më I ndryshëm pasi temperaturat globale rekord kthyen më herët në shtëpi shumë turistë, duke ngritur pyetjen se çfarë lloj ndikimi mund të ketë kriza klimatike në sektorin e turizmit dhe në ekonomitë e varura nga industria e turizmit. Greqia, ku turizmi përbën 15% të prodhimit të brendshëm bruto, ju deshte evakuonte mbi 2000 pushues pas zjarreve që shpërthyen në ishullin Rodos. Athina mbylli Akropolin, pasi temperaturat arritën në 45 gradë, ndërkohë që në Rom turistët janë kthyer më herët në shtëpi për shkak të valës së të nxehtit. Temperaturat në rritje jo vetëm kanë përfunduar pushimet për shumë turistë, ato madje I kanë ndaluar shumë prej tyre që t'i fillojnë ato. Linjat ajrore amerikane që fluturojnë drejt Las Vegasit, ku temperaturat arritën deri në 46 gradë, ju është dashur të zvoglojnë numrin e pasagjerëve, të zvoglojnë ngarkesën e bagazheve, të ulin sasinë e karburantit ose të vënojnë fluturime deri në uljen e temperaturave. Sipas të dhënave që na vijnë nga Komisioni Evropian, tashmë operatorët po përballen me një rënje prej 10% të numrit të njerëzve që planifikojnë të vizitojnë Mesdheu në periudhën qershor-nëntor të këtij viti. Gjithashtu të dhënat flasin se turistët po shqyrtojnë mundësinë e udhëtimit drejt vendeve si Republika Çeke, Danimark, Irland dhe Bullgari.